Deputeti i Partisë Socialiste dhe kryetari i Komisionit të Ligjeve Ulsi Manja thotë se është absurde ta mendosh për ndarjen e parlamentit në kushtet kur vetë presidenti është në procedurë shkarkimi. Kryetari i Komisionit të Ligjeve Ulsi Manja i kërkon Presidentit të Republikës Ilir Meta që t'i bindet Kuvendit dhe Kushtetutës. Para lajmërimit të kreut të shtetit, dje se do të kthej ligjin për gjykatën kushtetuese që i heq betimin e gjyqtarëve, Manja ju përgjigj duke i thënë se nëse kthen dekretin, shumica do ta rrëzojnë në Kuvend. Presidenti cilësoi dje fyerje dhe ofenduese miratimin e ligjit që i hoqi kompetencat për betimin e kushtetueses një ditë përpara se të vinte në Tiranë Komisioni i Venecias, për të cilin theksoi se do i rikthej në parlament për rishqyrtim. Pak ditë më parë Ilir Meta u shpreh se Kuvendi duhet të vetë shpërndahet. I pyetur nëse shumica i trembet një dekreti të presidentit për shpërndarjen e parlamentit, Manja e cilësoi si absurde dhe tha se do ishte atentat ndaj kushtetutës. Presidenti është në një procedurë shkarkimi në kuvendin e Shqipërisë. Po zgjat. Është brenda afateve që ka përcaktuar kuvendi i Shqipërisë. Ne komisioni në datën 8 prill ka si afat limit për të përfunduar hetimin e presidentit të Republikës, ndërsa lidhur me shpërndarjen e parlamentit nga ana e presidentit të Republikës, edhe në këtë rast kushtetuta e ka bërë të qartë se në cilat raste shpërndahet parlamenti dhe është një diçka absurde ta mendosh edhe besoj këtu pastaj do të ishte shkelja më e rëndë dhe atentati më i rëndë që mund t'i bëhet kushtetutës vendit, sepse një institucion që buron nga kuvendi, nga sovrani nuk mund shpërndaj sovranin. Sovranin e shpërndan kushtetuta kur mbaron mandatin 4 vjeçar dhe sigurisht që e zgjedh sovrani, populli.